Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Si quhesh? Ejona. Kush je, prezantohu të lutem? Atëherë unë vij nga Shqipëria, jam modele, edhe jam e dashura e Shpatit. Oh, me dashur. Afërditi je, a? A, pet me këto kamerat e fshehta e ke nisën? Jo, kamera s'është vëllai. Ë? Jo. Afërdita Dreshaj. A? Pas ka bo flokët e zeza. A je ti? Afërdit. Le të folin vetë. E, po doj. He. Ja mos ke gjeç? Të takova me femra të huaja. Na keni harë për humbe me këto kamerat e fshehta. Jo, s'është kamera e fshehtë burrë. Po Thjesht ky nuk do të tregoje, kupto, sepse këto janë gjëra realitetit. Ne kemi edhe diçka pak më të ngushtë, edhe janë gjëra shumë serioze. Çka më të Mundësisht ngushtë? edhe familjare. Keni imeni po familja, çka? Kemi hyrë shumë thellë muhabetit, është shumë serioze si temë. Thjesht Shpati nuk do ta pranojë, nuk e di se cilat janë arsyet. Ë Ne po presim një bebe. Oh, një duartrokitje. Shpat Kasapi. Shpat Kasapi. Edhe Afërdita Dreshaj me bebe. Për ajo kohë, a është Afërdita? U, jo, s'është. E, kuku edhe që këtë ma bona e ika. Pse ku po shkon? Ja, vallahi me shku jo kur. Ika, ika. Ku? Ika. Ku burrë nalu edhe pak xhirojmë. Ha? He? Po më thirrën e me xhiru, është pa. Mos ba që s'keni edhe të kesh, po. E, unë që s'të Unë vëllai. kesh kur prekna.